duke qenë koordinator i grupeve kriminale, kjo e cila nuk u mohu nga Rama, kjo tregon që ky njeri këtu nuk është kryeminist, ky është krye mafioz. Do të thonë, merret me çfarë është koordinatori? Ky është i lidhur me moderatorin e grupeve mafioze. I koordinon, i koordinon. Pra, çfarë do të thosë? Nuk duhet marrë me qenë është nxorin, më nuk e di unë. Po ju pyes tani për analizën. E thash këtë jo, nëse ka element të cilët duhet të jetoj pa tjetër, SPAK-u, apo gjithë organet përkatëse, duhet të jetojnë këtë gjë. Ky është thelbi. Dhe, nëse hymë pasaj në terenin politikë, është tjetër gjë. Ne jemi në terenin politikë se SPAK-u është në mëvecin e vetë për të njësë uretime, po, që në momentin që pa emisionin e parë investigativ. Tani, për që ndodhë një së janare? Ndodhë për atë video me 700 euro. Këtu përshkëm të 7 miliard euro, po nuk legjitimohet asgjë përveç se SPAK-ut. Atë nuk priti Rama shkonte as në SPAK as gjykatës provori. Mori hujt? Mori mbushi me nga 200 euro nëpër xhepa. Flasim kurse ndryshme tani mos bëjmë gjë. Sigur. Jo, jo. Sepse ne dimë atë gjë që ndodhi atje që nuk zbatoheshin atë urdhëresat e politikës. Nuk kam ndërmend të relativizoj as çështje. E prokurorisë tani. Nuk kam ndërmend të relativizoj asnjë rast Rama as atë. Problemi është skandalin e sotëm, po kim dhe rësionerë i kërësorë për politika. Po duhet 700 euro sot e karamele, me gjithë që po të gjënë. Pastaj, Ben Ahmeta, këtë të revisa parë, ka pak marë, ku shë përnë në vërtetë i në senatorit? Sla gjë pa thënë? E da tërë njësoj, kështë në kërkim. Dedje, Ben Ahmeta ishte modelje. Në ne dim shumë i kush Ben Ahmeta. Dhe pse zhjodhë dhe kjo Ben Ahmeta? Se Ben Ahmeta nuk është sot me këta punë. Ka që 98 me skandali me bëjën, vazhdojnë me telekomin, vazhdojnë për e recidivis, mos më tuaj që e ka ma për ekonomisë të mirë, se onë në ekonomisë nuk një këtë në Shqipëri. Në fakt, ku ka që në argumenti formali për ministrit, dhe si që më kujtohë. A i kishtë dhe pseudonim Tigri, këtë në Shqipëri. Zonë Sullo. Po,